Mirëdita, nderuar kolegë deputetë. Hapim seancën plenare. Ju bëj të njohur rendin e ditës për seancën e sotme plenare. Miratimi i procesit verbal i seancës plenare datet 2/2/2024. Njoftime. Interpelancë urgjente me kryeministrin zotin Edi Rama, kërkuar nga një grup deputetësh Partisë Demokratike. Projekt ligj për një shtesë në ligjin numër 7651 datë 21/12/1992 për festat zyrtare e ditët përkujtimore të ndryshuar. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 155/2015 për lojrat e fatit në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Kolegë deputet, ju lutem, mos vijoni me çorodin. U zili vendet, ju lutem, vijojmë një seancë normale. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 127/2018 për miratimin e strukturës organikës dhe kategorizimit të pozicioneve të punës të Institutit të Statistikave Instat. Projekt vendim për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të punojësve me kohë jo të plot Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Diskutime për çështje jashtë rendit ditës. Fillojmë me miratimin e procesit verbal të seancës plenare datë 8/2/2024. Miratohet. Kalojmë tek njoftimet. Ju njoftoj se në kuvend janë depozituar një projekt ligj nga Këshilli i Ministrave, dy kërkesa për interpelancë dhe katër amendamente. Interpelancë urgjente me kryeministrin Edi Rama, kërkuar nga një grup deputetësh Partisë Demokratike. Interpelanca kërkohet bazuar në numrin 80.1 të kushtetutës dhe nenit 97 rregullores të kuvendit dhe ka për objekt informacion lidhur me akuza që ka ngritur nga një operator televizir, zoti Arben Ametaj. Për shkak të mungesës së kryeministrit, interpelanca do të zhvillohet me ministren Elisa Spiropali si përfaqësuese kryeministrit. Zoti Agalliu. Ju lutem kolegë deputet, zem vendet për të vijuar me interpelancën. Ju lutem. Përfaqësues të opozitës kanë kërkuar interpelancën. Ju lutem, zimni vendet. Zini vendet. Garda, le të largohet, garda, largoni, garda. Ju lutem garda largoni. Garda largoni. Ju lutem kolegë të opozitës, zini vendet, vijojmë me interpelancën. Zoti Agalliu, do merrni fjalën. Kryeministri ka deleguar zonjës Elisa Spiropali. Kuptohet për një shkak, për shkak të vizitës zotit Blinkës dhe pamundësisë për të qenë në parlament. Nuk dëshironi ta merrni fjalën. Thank you.
Zotë Zotja Galliu mund të flisë nga vendi, po. Është kërkuar kryeministri Rama për të qenë prezent. Nëse ju e zgjasni kërkesën tonë për interpelancë urgjente, që ka më shumë se 2 javë që kërkohet, dhe njëherë, duhet jetë kryeministri Rama. Ai sot nuk mund të fshihet as mbas Elisës, as mbas vizitës së sekretarit Blinken. Zoti Agalliu, ju bëmë dije që kërkesa e parë nuk plotësonte kushtet e rregullore, si ishte firmosur vetëm nga ju dhe jo nga 7 deputet. Pasi erdhi konform rregullores, me njëherë është futur në seancën plenare. Kryeministri ka angazhime më të mëdha sot, ndaj ka deleguar ministre Spiropali zhvillimin e interpelancës. Jo, po s'është me dëshirë kjo, kjo s'është me dëshirën tuaj, ju lutem. S'është si pas dëshirës tuaj, është me regullë. Kalojmë në procesin e votimit. Hapet votimi për prezencën. Hapet votimi për prezencën. 74 janë më shumë se 74 prezent, por 74 kanë ngritur kartonin. Vazhdojmë me votimin e akteve. Projekt ligj për një shtesë në ligjin numër 7651 datë 21/12/1992 për festa zyrtare e ditët përkujtimore të ndryshuar. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash, votimi është i hapur, hapet votimi në parim. 74 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Kryetare e kuvendit, Lindita, si doni ju që më thërisni, po ju fton dhe po bën maksimumin që të vijojmë në mënyrë normale. Zini vendet tuaja, lejeni bilbilat edhe vijojmë si që është e përcaktuar në rregullore dhe në kushtetutë. Kalojmë në votimin nen për nen si pas variantit propozuesit. Neni 1, pro kundër abstenim miratohet. Neni 2, pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi. 74 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 155/2015 për lojrat e fatit në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash, votimi është i hapur. Ju vënë në dijenie se janë paraqitur 6 amendamente nga deputetët e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Hapet votimi në parim. 72 vota pro, 2 abstenime, asnjë kundër, miratohet. Kalojmë në votimin nen për nen si pas variantit të komisionit, neni 1. Pro kundër abstenim miratohet, neni 2 pro kundër abstenim miratohet, neni 3 pro kundër abstenim miratohet, neni 4 pro kundër abstenim miratohet, neni 5 pro kundër abstenim miratohet, neni 6 pro kundër abstenim miratohet. Përpara se të fillojmë votimin e nenit 7, në bazë të nenit 76 të rregullores do të dëmtojmë amendamentin e paraqitur. Në nenin 7 të projektit që shton nenin 17 fraksion 1 në pikën 1 bëhet ndryshimi në gërmën E si pas propozimit të paraqitur. Në bazë të neni 75.3 e regulores, autori ka të drejta paraqesës atë për jo më shumë se 7 minuta. Keni të drejtë paraqesni apo të vazhdojmë votim? Hedhim në votim amendamentin, hapet votimi. 72 vota pro, 72 vota pro. Asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Vazhdojmë me votimin e nenit. Neni 7 pro kundër abstenim miratohet, neni 8 pro kundër abstenim miratohet, neni 9 pro kundër abstenim miratohet, neni 10 pro kundër abstenim miratohet, neni 11 pro kundër abstenim miratohet, neni 12 pro kundër abstenim miratohet, neni 13 pro kundër abstenim miratohet, neni 14 pro kundër abstenim miratohet. Për para se të fillojmë votimin e nenit 15, në bazë të nenit 76 regulores, do të votojmë amendamentin e paraqitur.
Nenit 15 për ligjit i shtohet neni 27 fraksion 2 b ndryshimi i pikës 7 sipas propozimit paraqitur. Hedhim në votim amendamentin. 72 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Përpara se të fillojmë votimin e neni 16 në bazë të neni 76 të rregullorit. Po, hedhim nenin 15 në votim. Pro, kundër, abstenim, miratohet. Përpara se të fillojmë votimin e neni 16 në bazë të neni 76 rregullorit, do të votojmë amendamentin e paraqitur. Në nenin 16 projekt ligjit ndryshon pika 1 e nenit 28 të ligjit sipas propozimit paraqitur. Hedhim në votim amendamentin. 72 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Neni 16 pro, kundër, abstenim, miratohet. Përpara se të fillojmë me votimin e nenit 17 në bazë të nenit 76 rregullores, do të votojmë amendamentin e paraqitur. Në nenin 17 të projekt ligjit ndryshohet pika 1 e nenit 29 ligjit sipas propozimit paraqitur. Hedhim në votim amendamentin. 72 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Miratohet. Neni 17 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 18 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 19 pro, kundër, abstenim, miratohet. Përpara se të fillojmë votimin e nenit 20 në bazë të nenit 76 rregullores, do të votojmë amendamentin e paraqitur. Në nenin 20.2 të projekt ligjit bëhen ndryshime në pikën 3 të nenit 32 të ligjit sipas propozimit paraqitur. Hedhim në votim amendamentin, hapet votimi. 72 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Neni 20 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 21 pro, kundër, abstenim, miratohet. Përpara se të fillojmë votimin e nenit... Përpara se të fillojmë votimin e nenit 22 në bazë të nenit 76 rregullores, do të votojmë amendamentin e paraqitur. Në nenin 22 të projekt ligjit që ndryshon pikën 6 të nenit 34 të ligjit, bëhen ndryshime sipas propozimit paraqitur. Hedhim në votim amendamentin. 72 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Nenin 22 pro, kundër, abstenim, miratohet. Nenin 23 pro, kundër, abstenim, miratohet. Nenin 24 pro, kundër, abstenim, miratohet. Nenin 25 pro, kundër, abstenim, miratohet. Nenin 26 pro, kundër, abstenim, miratohet. Nenin 27 pro, kundër, abstenim, miratohet. 28 pro, kundër, abstenim, miratohet. 29 pro, kundër, abstenim, miratohet. 30 pro, kundër, abstenim, miratohet. 31 pro, kundër, abstenim, miratohet. 32 pro, kundër, abstenim, miratohet. 33 pro, kundër, abstenim, miratohet. Dhe 34 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hidhet votimin në tërsi. 72 vota pro, 2 abstenime, asnjë kundër, projekt ligji miratohet. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 127/2018 për miratimin e strukturës organikës dhe kategorizimit të pozicioneve të punës së Institutit të Statistikave. Ky akt kërkon shumicë të thjesht votash, votimi është i hapur, hapet votimi. 74 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Projekt vendimi miratohet. Projekt vendim për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të punojësve me kohët plot Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Votimi është i hapur, hapet votimi. 74 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Projekt vendimi miratohet, këtu mbyllet procesi i votimeve. Më vjen keq që u tërhoqët nga interpelanca me zonjën Spirofali, ju njoftoj se kryeministri ndodhet në Bruksel dhe vjen në mesditë për takimet me sekretarin e shtetit, zotit Blinken. Faleminderit.